Partia Demokratike kërkoi edhe një herë nga majoranca ngritjen e komisionit hetimor lidhur me ndërhyrjen sipas asaj të palishme në serverin qendror të të dhënave të drejtorisë së tatimeve. Ka qenë deputeti Eduard Alimi i cili ka kërkuar zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese për ngritjen e këtij komisioni. Majoranca refuzon ekzekutimin e vendimit të gjykatës kushtetuese që urdhëroi ngritjen e menjëhershme të komisionit hetimor parlamentar në lidhje me skandalin e vjedhjes së të dhënave tatimore. Refuzimi me arrogancë i zbatimit të vendimit të gjykatës kushtetuese është në vetvete një tjetër skandal. Qeveria, kuvendi dhe gjithë majoranca janë kapur në një krim kushtetues dhe vazhdojnë me arrogancë rrugën e antiligjit, rrugën e antikushtetueshmërisë. Kërkesa e parë e Partisë Demokratike për ngritjen e komisionit hetimor është bërë në dhjetor të vitit 2013 me argumentin se përfaqësues të qeverisë kanë ndërhyrë në serverin qendror të të dhënave të drejtorisë së tatimeve, duke sill kështu mos funksionimin e sistemit elektronik tatimor, duke cënuar të dhënat konfidenciale të qytetarëve të mbrojtura me ligj dhe duke i shkaktuar dëm biznesit dhe arkës së shtetit.